Nisur nga përvoja e audiencës së zërit Amerikës në rajone si Ballkani apo në Rusi, ku shikuesit ekspozohen ndaj programeve të sponsorizuara nga qeveria dhe shumë prej tyre nuk janë të familiarizuar me misionin e zërit Amerikës. Si do t'i bindim se lajmet tona janë të drejta dhe të balancuara? Një nga gjërat e mrekullueshme të zërit Amerikës është se misioni ynë është gazetaria e pacensuruar, e saktë, e bazuar tek faktet. Në Shtetet e Bashkuara kemi ligje shumë të forta që na e bëjnë të mundur të operojmë veçmas nga qeveria. Një nga ligjet specifikisht nuk lejon zyrtarët qeveritar të vinë të na thonë çfarë të bëjmë. Siç e dini, të gjithë në zërin e Amerikës e kuptojnë më së miri dhe e respektojnë këtë ligj. Ne kemi krijuar edhe kulturën e punës ku ndiqet dhe respektohet ky ligj. Si do ta përshkruani klimën aktuale të punës për gazetarët në Shtetet e Bashkuara? Si mund të ndikojë kjo klimë tek puna e gazetarëve të zërit Amerikës? So I think it's a much more tense media situation in the United States than it has been in the past. Mendoj se në Shtetet e Bashkuara është një situatë mediatike shumë e tensionuar, por gjithashtu nuk jam aspak dakord se ne jemi në vend të 48 për ngaliria e shtypit. Nuk mendoj se është një renditje aspak realiste. Një ndër gjërat që kam arritur të bëj si drejtoreshe zërit Amerikës janë udhëtimet nëpër disa nga vendet ku transmetojmë. Kur kthehem nga këto vende, ndjehem gjithmonë mirënjohëse për ligjet e mrekullueshme dhe për praktikat e kulturën që kemi në këtë vend dhe që na jep mundësinë ne si gazetarë të bëjmë punën tonë. Kam vizituar vende ku gazetarët i kanë nxjerrë zvarr, i kanë arrestuar, u kanë konfiskuar ose shkatruar pajisjet, raste kur gazetarëve u kërcënojnë të afërmit. Pra, plot gjëra të tmerrshme. Edhe këtu ndodhin gjëra, por asgjë nëpër masat apo nivelin që vërehet në disa vende ku transmetojmë. Prandaj nuk mendoj se renditja për lirinë e shtypit në Shtetet e Bashkuara është e saktë. Ne gëzojmë mundësinë për të raportuar lirisht, prandaj përgjegjësia për të raportuar mbetet mbi ne gazetarët. Our responsibility as journalists to do that. One of your latest initiatives is Press Freedom Page, VOA. Një tjetër nismë që keni marrë ka qenë për lirinë e shtypit. Ju keni emëruar dhe redaktorin e lirisë së shtypit tek zëri Amerikës. Përse e patë nevojshme? So, what is VOA really all about? Përse u krijua zëri Amerikës? Sepse nevojitet liria e shtypit. Vetëm 13% e njerëzve në botë jetojnë në vende ku shtypi është vërtet i lirë. So that's our DNA. That's who we are. Rëndësia e shtypit të lirë ka qenë pjesë e ekzistencës sonë, e identitetit të agjencisë sonë. Prandaj thash se nuk i takon askujt më shumë se ne të prezantojmë ide, opinione, të realizojmë video, programe radiofonike për lirinë e shtypit. Në këtë agjenci kemi njerëz nga gjithë bota, nga vende ku njerëzit burgosen për punën si gazetar, ku torturohen apo vriten për raportime. Njerëzit në këtë agjenci e dinë mirë vlerën e shtypit të lirë. Mendoj se kjo është një ndër temat që duhet ta diskutojmë vazhdimisht në transmetimet tona, që njerëzit që na ndjekin ta kuptojnë vlerën e shtypit të lirë dhe po ashtu të kuptojnë rreziqet me të cilat përballen gazetarët. Mendoj se jemi një ndër organizatat e pozicionuara më mirë për ta diskutuar këtë temë. I think that we're like one of the best organizations in the world to really talk about that subject.